Konspiracionisti Alfred Sako paralajmëron se shumë shpejt e gjithë bota do të goditet nga kriza e uris. Sako i bën thirrje qeverisë shqiptare që të marrë masa, por edhe popullit të thjesht, që të grumbullojë sa më shumë ushqime, se sipas tij do të vijë dita që sa do lekë të kesh, nuk do të mund të blesh dot asnjë bukë. Ajo që dihet është se kriza e uris do të ndodhë. Ju bëj thirrje bujqve shqiptar në Kosovë dhe Shqipëri, të cilët kanë në dorë jetën e popullatave të tyre. Ju bëj thirrje edhe dy qeverive përkatëse në Kosovë dhe këtu. Dhe biznesmenve që ta shikojnë si mundësi fitimi, hapjen e frigoriferve që të mbajnë frutat, perimet dhe drithërat. Të prodhohen sa më shumë ushqime për të ushqyer popullin shqiptar. Do të ketë një krizë të madhe urie, po ju them që do të jetë e vështirë të gjesh një bukë. Sa do lekë të kesh, nuk do ta gjesh dot, në qoftë se këto kriza do vazhdojnë kështu. Dhe nëse ne nuk do të jemi një popull i vetë mjaftueshëm që të prodhojmë lëndët bazë dietike. Të prodhojmë sa më shumë zahire për dimër, si fasulet, bizelet, tranat. Njerëzit jenë të kujdesshëm të prodhojnë sa më shumë që të shmangin vdekjet nga uria, paralajmëron Sako.